pas tjetrit me kazm, me lopat, me sopat, me motoshar, me gjithçka. Edhe janë të kohat, janë të shpetë. Alarmante. Në kafshin tuar të munë rëzë ati që vuri këtë zjarë. Temi se ishte e qëllimë. 20 di lop i kam ndjerë se do kje ndjekur 20 di lop të fshatit. Unë hoqë avant, tja ku kam dhënë, tja avant dhe këtë anë lumë. Këto janë disa nga përjetimet e banorve anë mban Shqipërisë, të cilët papritur u gjendën mes flakëve të zjarreve që kanë pushtuar vendin. Për disa ditë me radhë nga jugu në veri e nga lindja në perëndim, janë aktivizuar vatra të rrezikshme zjarri në territore me bimësi të dendura. Flakët shkatërruan gjithçka. Pyje, toka bujqësore, e madje disa shtëpi. Si rallëherë më parë, zjarret i morën jetën edhe një 60 vjeçari në fshatin Nasim Zeneli në Gjirokastër. Të friksuar për jetën dhe pronën, banorët e prekur nga zjarret nxituan të shpëtonin shtëmundtënin. Bot më vinë zjarri poshtë në shtëpit, pa lart më një kohë punë, nuk kryeshin dot më lart. Shqinqin që shpëtuam shtëpit të pakën, pare dhe kemi që e masë. Koshtrat njenë baruan komplet, me rush, me peme, tëra, hangarët e barit, 3-4 shtëpive, me ullinj, me djall, me tëra, tëra u dojgjën tëra. Po i shumë, i ashtë masë, nuk nga ka ndodur deri me sot në një gjeve primitivë. Ka marë, ke vujen që banët në atë kohë, për shumë që digjen ku lotat, po edhe vetë rinë, atje dhe fshati vejem e shuajem. Po ditën e parë edhe e ndërprejnë, pasaj ditën e ditë mori zjarri prapë, edhe u dojtë dinjaje të, u bë, na erdi zjarri në përshëpira. Kam di vëreshta, një vëreshta t'i poshtë, një vëreshta t'i poshtë. Sa apsir ka qënë? Një dini me gjithësëm. Më vëlla 60 rënjë arë nga to charter, viti parë mu dojtën. Kam bilë një dini me pëmëtore, jo qëshi, jo lajsim, edhe ato u dojtën. Bëjmë thirrje shteti që të organizojë helikopterin dhe gjithë këto forca s'kanë pse vjen në dispozicion të një gjë që s'ka rezultat. Për jetimin e flakëve e kanë ndjerë edhe fëmijët, të cilët rrëfejnë atë çfarë arritën të shohin në minutat më dramatike të përhapjes së zjarreve. Kam dëgjuar britma që njerëzit kanë vajtur edhe kanë ndihmuar nga që ditë nuk vinin poshtë. Kur i kam dëgjuar nga ora 12 natës, kam dëgjuar që vinin poshtë. Vajtin vetë atë fshatit i ndihmonin. Me bakti. I solën poshtë në shtëpi. Në Gjirokastër zjarret shkrumbuan tokat bujqësore dhe pyjet në një vijë ajrore gati 5 kilometra. Për masat e flakëve ishin të mëdha, aq sa pas duken gjurmët e lëna të hirit. Të përllogaritura në këtë moment janë diku ke 700 hektar pyje, kullota dhe ara dhe diku ke 10 hektar vreshtari, sidomos në fshatin Asim Zeneli dhe në fshatin Krim. Në rrezik nga përfshirja e flakëve ishte edhe qyteti antik i Antigones. Përpjekjet e autoriteteve bën që flakët të mos shuanin historinë. Tereni fillon nga maje malit dhe zbret deri në Lugin. Është një teren pa rrugë automobilistike, pa rrugë këmësore, me kanione shumë të thella dhe të mendojmë që vatrat e zjarrit janë të përhapura pikërisht në të dy anët e këtij territori. E kemi filluar shuarjen e vatrave të zjarrit nga parku arkeologjik kombëtar i Antigones. Për fatë të mirë, ky park nuk pësoi dëme gjatë ditës së djeshme. E kemi filluar nga rreth e rrotullt i parku për të larguar rrezikun. Do të kalojmë tek pronat e qytetarëve, vreshtat të mbjellat dhe prodhimet e tjera të stinës, pasi këto janë më të rrezikuarat në teren. Dyshimet e para referohen për zjarrvënie të qëllimshme, kryesisht nga ata që kërkojnë hapjen e kullotave të reja. Kemi të bëjmë me zjarrvënie të qëllimshme. Si eliminohen ato? Nuk eliminohen me urdhën e peshkut, eliminohen si një përgjigje të gjithë shoqërisë, eliminohen si një ndërgjegjësim akoma më lart të qytetarëve, të cilët duhet të mos e quajnë spionllëk, por ta quajnë qytetari. Janë ndaluar, arrestuar disa prej tyre, për disa prej tyre ka prova. Edhe në Vlorë situata me zjarret është paraqitur dramatike. Përpos hapësirave pyjore, flakët nuk kanë kursyer as shtëpitë vjetra, si dhe kanë rrezikuar depot e hidrokarbureve. Zjarrvënie qëllimshme që duket qartë është në zonën e hyrjes së Florës, ku janë depozitat e karburantit dhe një pikë gazi që na bëri që të jemi në alarm të gjithë. Prej thuajse 45 minutash, gjithë forcat zjarrfikse, forcat e policisë së shtetit, policia rrugore, gjithë janë në territor për ta vënë zjarrin në kontroll.
është një situatë për cilën apelim do të ishte përgjegjshmëri qytetare. Në fund fare zjarret dikush i ndez, nuk fillon një zjarr nga vetja. Gjatë këtyre ditëve vend ka pasur edhe për autokritik, mbi reagimin që duhet të ketë çdo institucion për gjegjës për parandalimin e zjarreve. E padyshim, nuk dua të heq asnjë lloj, le të themi, përgjegjësie që kanë strukturat tona të mbrojtjes civile, Ministria e Mbrojtjes, ministrit e tjera, për të qenë edhe më pranë, edhe më të shkathta, edhe më fleksive, edhe më shumë forca. Por duhet të mirë kuptoni që ka limite çdo shtet. Pra, nuk e sollas kot si shembull Turqinë apo Italinë. Sa do i fuqishëm të jetë një shtet, asnjëherë nuk ka aq kapacitete sa do t'i duhen për të përballur situatat. Në Shkodër ekipet zjarrfikse poshtë tirave janë hasur edhe me mungesë të kapaciteteve për përballimin e flakëve. Janë 7 autovjete gjatë se janë të gjitha në funksion, efektivat janë pak. Sepse kështu kanë met me vite dhe akoma nuk po bëhet e mujtën shtimi në ulë zabisëve, pasi raset janë të shumëta dhe duhen shumë atë e për efektivat zabisë. Në raportet e kontrolit të lartë të shtetit, ky fakt është evidentuar disa herë, por duket se nuk ka gjetur ende zbatim. Nga ana tjetër garantohet se borxhet e prapambetura nga fatkeqësitë natyrore nuk po bëhen pengesë për parandalimin e zjarreve aktualisht. Është interpretuar apo është keq interpretuar shpesh herë çështja e buxhetit. Detyrimet e kompensimeve janë parashikuar në ligj dhe nuk kanë të bëjnë me çështjen e reagimit të emergjencave civile. Nuk ka qenë dhe nuk është problem çështja e buxhetit. Për të shuar zjarret nuk mjaftojnë kapacitetet e ngritura të deritanishme. Ndaj ndihma nga vendet aleate të Shqipërisë shihet si rrugdalja më e sigurt dhe më e shpejtë. Është planifikuar fluturimi i dy helikopterëve të fuqishëm që vinë kontribut nga Holanda. Ata kanë një kapacitet shumë më të madh se sa midhet tona ajrore dhe sapo ata të futen në funksionim, jam i bindur që për pak orë ose për, le të themi, gjatë ditës së nesërme, ne do të kemi mbase edhe lajme të mira përfundimtare për shpëtimin e njëre mirë të parkut llogaras. Nga autoritetet kërkohet vënja përpara përgjegjësive të atyre që nxitën zjarret në të gjithë vendin. Për të gjithë ata të cilët me mendje lehtësi, për ata çoban apo barin që me mendje lehtësi mendojnë ato besotninë e vjetër duke djegur pyje dhe kullota për të përfituar kullota më të mira vitin tjetër. Zbatoni ligjin fort, respektoni jetën e qytetarëve, respektoni pronën e qytetarëve dhe të jenë të sigur që të gjithë ata që janë shkaktarë të kësaj situate do të marrin dëshkimin e merituar. Për ekspertët e mjedisit, zjarrvënia nuk është mënyra e duhur për të hapur kullota të reja. Përkundrazi, flakët shkatërrojnë bimësin që mund të çelë sigurt për çdo vit. Mbas djegjes del një lloj bari që është ushqyeshëm për bakterit, por me kalimin e kohës kjo pastaj do zëvendësohet nga specjet që kanë qenë më parë, pra nga shkurrët apo nga gjembaçët që i thonë barinjtë etj. Etj. Pra nuk është se jep rezultat afatgjatë djegja e kullotave, është përkundrazi, është një dëm që i shkaktohet mjedisit sepse shkatërruat flora dhe fauna e dobishme e këtij territori. Ripërtritjet natyrore, po të lem natyrës që i ripërtritje, ndodhin nga dalë, pas ati zjarri, pas ati shkrumi. Ne do shikojmë që vit në arshëm ka bimësi të bolshme. Problemi pastaj është në verën pasuese, se këto bimë të reja që kanë birë, këto bimë të reja që kanë birë, do thanë shpejt nga një thatësirë, sepse akoma nuk kanë sistem rënjur të zhvilluar. Këto kodra e pyje do të duan një kohë të gjatë për të ripërtërir. Hiri i lëm pas nuk e lejon ujin të thith toka dhe bimët e reja do të thahen shpejt. Mundësia më e mirë duket ripullzimi artificial dhe shtimi i punonjësve të terrenit për kontrole të rrepta gjatë sezonit të verës.